Të rinjët e Ferizajt përmes projektit Komuna për të rinjët ka qenë përfitues të granteve nga organizata CDF në bashkëpunim me Ministrinë e Administrimit e Pushtetit Lokal. LDK e Ferizajt po akuzon komunën se me 16 grante përfitues, disa prej tyre janë të afërt me pushtetin lokal. Në komunën tonë janë shpërndarë gjithsej 16 grante, ku 4 prej tyre kanë qenë me lidhje shoqërore, politike dhe familjare të pushtetarëve tonë. Gjithashtu, dihet se njëri prej grandeve i ka shkuar edhe nipi të nën kryetarit të komunës tonë, zotrit Lulzim Aliu, gjë e cila ka ndodhur edhe vite më parë me një nip tjetër të tij, i cili ka fituar një tender me shif afro 18.000 euro. Por komuna Ferizajt ka sqaruar se gjithë përzgjedhja është kryer nga komisioni i MAPL-s dhe në të njëjtën kohë demanton akuzat e opozitës se përfituesit përfituan për hir të relacioneve familjare e shoqërore. Komuna Gantarit ka qenë projekt i financuar nga Banka Botërore, zbashku me qeverinë japoneze, gjithashtu partneri implementues ka qenë CDF-i Zvicerian. Normalisht në mbrellën e gjithë tyre ka qenë MAPL-ja, Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal, dhe duke pa numrin e trive të madh që ka komuna Ferizajt, pastaj është përcaktuar edhe domethënë nga ky konsultacion i përbën, është përcaktuar që të jetë përfituese dhe komuna Ferizajt, ka qenë një mori procedurash pastaj edhe të rekrutimit të stafit të tyre. Në këtë rast komuna e Ferizajt përpos pjesës nënshkruese të memorandumit dhe pjesës së kofinancimit që ka pasur obligative të bëj të ky projekt, asnjë gjë tjetër nuk ka pasur lidhje qoftë me emrimin e stafit, qoftë me emrimin edhe të komisionit vlerësues. Asnjë nga komuna Ferizajt ka qenë komision vlerësues me të drejtë vote, përpos njërin që ka qenë si vëzhgues, ndërsa pjesa dërmuese e ka qenë e emëruar prej MAPL-s dhe pjesa tjetër normalisht nga partnerët të tjerë ndërkombëtar. Është pjesë e opozitës të mirët me këtë lloj gjëna, mirë po duhet të jenë sinqert karshi akuzave që i bën këtë rast komunës së Ferizajt, sepse në tërë këtë listë të përfituesve të rinjëve që kanë qenë, tre përfitues se katër nëse zgaboj, nuk po di sigurt, kanë qenë të lidhur me disa nga emrat në komunën Ferizajt, mirëpo po them më njëherë, komisioni ka caktuar se kush do të jetë përfituesi i këtyre grandeve dhe po them më njëherë, as kryetari i komunës, as nën kryetari i komunës dhe as drejtori tjera që kanë rënë në domenin e tyre nuk kanë qenë të evoluar, përkundrazi, mas përfundimit të listës, bilez kur kanë ardhur në shkrimin e kontratave, në atë moment ne kemi parë domethënë që kush ka qenë përfitues i këtyre grandeve. Shuma totale e granteve kap shumën e rreth 160.000 euro.